Kuvendi votoi për 2 ministrat e rinj, me propozim të kryeministrit Mickovski. Deputeti Bekim Sali hoqi dorë nga mandati i tij nga grupi parlamentar i Vlenit për të kaluar në ekzekutiv si ministër i çështjeve europiane në vend të ministrit Orhan Murtezani, i cili u shkarkua po në të njëjtën seancë të kuvendit. Ndërkohë Muhamet Hoxha u emërua ministër i ekologjisë në vend të Izet Mexhitit, i cili tashmë është kryetari i Çajirit. Денес пред вас го доставувам предлогот за избор на двајца министри со цел целосно и функционално екипирање на владата и обезбедување континуитет во работа на клучни ресори од извршната власт. Kryetari i kuvendit Afrim Gashi konstatoi 2 zgjedhjet me votat e shumicës. Propozimi që Muhamet Hoxha të zgjidhet ministër i cili do të udhëheqë Ministrinë e Mjedisit Jetësor dhe planifikimit hapësinor dhe vënë në votim, ju ftoj të votojnë. Republikuan nga klasa. Kupno glasa sekundese i 2 pratjenika od koji svi 5 glasa za, nema protiv i nema pozdržani. Konstatoj se Muhamet Hoxha është zgjedhur ministër i cili do të udhëheqë Ministrinë e Mjedisit Jetësor dhe planifikimit hapësinor. Të zgjidhet ministër i cili do të udhëheqë Ministrinë e çështjeve europiane dhe vënë në votim. Ju ftoj të votojnë. Republikuan nga klasa. Kupno glasa sekundese tjetër, pratim së 2 glasa za, nema protiv i nema pozdržani. Konstatoj se Bekim Sali është zgjedhur ministër i cili do të udhëheqë Ministrinë e çështjeve europiane. Pasi që Sali u ul afër kryeministrit Mickovski, i cili e uroi atë së bashku me Hoxhën, të dy bën betimin. Të 2 ministrat e rinj fjalimin procedural e bën në 2 gjuhë, si në maqedonisht, ashtu edhe në gjuhën shqipe. Me automatizëm Bekim Sali bëhet edhe zëvendës kryeministër i parë. Deklaroj si përdësioni, unë ministër i çështjeve europiane që presidentës së Isabelës, do të ofroj një buxhet me përgjegjësi dhe në rastin konstitucional me ilët e kollegës së Akili Sallej. Do të ushtrojmë ndërgjegje me përgjegjësi, jo të respektojmë dy shtetutën dhe ligjet e rekësitës më. Votimit i parapriu debati nga fjalimet e deputetëve të opozitës nga AKI dhe LSDM dhe të replikave nga deputetet e Vlenit dhe Vëmëros. Të parët i quajtën ndryshimet si dështime, e të dytët si reformat në ekzekutiv. Gjatë seancës së 75 në kuvend, e cila u mbajt natën e Krishtlindjeve, derisa debatohej për këto pika të rendit të ditës, disa nga deputetët në vend se të përfshiheshin në debat, e panë më të rëndësishme të bëjnë scrolling në rrjetet sociale nëpër celularët e tyre për të përzgjedhur dhuratat e festave të fundvitit.